Çmimet e naftës po qëndrojnë në rritje gjatë sesionit të sotëm duke rikuperuar një pjesë të humbjeve të sesionit kaluar, por shkak se Libia tha se do të rifilloj eksportet e naftës. Gjithashtu, çmimet gjetën një mbështetje edhe nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë, që tha se furnizimi i tregut global me naftë mund të ketë probleme për shkak të humbjeve në prodhim. Nafta brenda Londrës po tregtohet në rreth 74.2 dollar për fuqi, ndërsa në sesionin e së mërkurës, ky benchmark ra me 5.46 dollar ose 6.9%. Nafta bruto amerikane po tregtohet në rreth 70.8 dollar për fuqi pas rënjes me 5% në sesionin e kaluar. Sipas analistëve, arsyeja kryesore që rrezoi ndjeshëm çmimet gjatë sesionit të kaluar ishte njoftimi i korporatës kombëtare të naftës në Libi, që tha se 4 terminalet e eksportit të naftës janë rihapur, duke i dhënë fund vendimit që kishte mbyllur shumicën e prodhimit në këtë vend. Rihapja nënkupton se tregu do t'i rikthehen rreth 850.000 fuqi në ditë të cilësisë lartë. Gjithashtu edhe rritja e tensionit tregtar mes SBA dhe Kinës ushtroi presion mbi çmimet e naftës, pasi janë rritur mundësitë për ngadalësimin e kërkesës, sidomos në tregjet në zhvillim. Në sesionin e sotëm, ndërkohë, çmimet gjetën një mbështetje nga dhënat zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që treguan një rënje të konsiderueshme të rezervave të naftës me 13 milion fuqi gjatë javës kaluar, rënja më e madhe javore në dy vitet e fundit, duke reduktuar rezervat në nivelin më të ulët që nga shkurti i vitit 2015.